Zotis Pajiu, doaja që të kreshim edhe njëherë përsa i përket peticionit. Standard plotësimi 20%, pra pjesëmarrje nga 20% e banorëve, mendon se do të arrihet kjo shifër? Nuk e di tani, do të thonë varet shumë edhe nga varet nëse presidenti Vučić është dakord që të bëjë zgjedhje, nëse ai do të jetë dakord sigurisht që keni një shifër e tillë. Të paktën në media është shprehur pro. Madje ka akuzuar kryeministrin Kurti se nuk do të zhvillojë zgjedhjet në veri. Atëherë brenda 2 ditësh mund të mbledhen të nënshkrime. Nuk është keni parë një problem nëse te presidenti Vučić seriozisht do që të ketë zgjedhje në veri të Kosovës. Po mendoj ndoshta edhe pa vullnetin e tina, ndoshta është mund të garantoj, por që të mbetë sepse ka shumë të tillë të cilët janë larguar nga vendet e punës dhe që tani kërkojnë nga qeveria e Kosovës të rikthehen, domethënë sepse kanë rënë pishman se ju kanë përgjigjur thirrjes së presidentit Vučić që të bojkotojnë këto institucionet e Kosovës. Po, zoti Ismail, doja do të pyesja, po marrim një shembull nëse zgjedhjet vërtet do zhvillohen të lira edhe gjithçka do të shkojë mirë. Si do të jetë e ardhmja për sa i përket veriut të Kosovës mbas shtatorit, pra mbas zgjedhjeve të reja që do të mbahen atje? Do të jetë ende pikë konflikti midis Kosovës dhe Serbisë apo gjërat duket se do të çeshohen mbas ndërhyrjes së ndërkombëtarëve dhe vëmendjen e shtuar kohëve të fundit? Do të shohim, do të thonë, natyrisht kjo do të varet shumë edhe nga qëndrimi i ndërkombëtarëve, do të varet, por hë për hë, situata është asnjëherë veriu i Kosovës nuk ka qenë më integruar se sa tani në Kosovë. Asnjëherë, do të thonë, rendi dhe ligji që në veri Kosovës nuk ka funksionuar në shumicën e kohës që nga pas lufta këndej, nuk është më funksional se sa tani. Madje mund të them se rendi dhe ligji në veri të Kosovës po respektohet më mirë se sa në vetë Prishtinën. Po, duhet kemi parasysh, janë prezente forcat e KFOR-it, efektiv të shtuar nga ana e policisë së Kosovës, e Uleksit, gjithashtu. Prandaj u pyes për muajt edhe ditët në vijim. Sigurisht, prandaj edhe kemi, domethënë, tërheqjen e një pjese të policisë nga objektet komunale të tjerë, sepse gjendja, domethënë, ka shkuar duke u stabilizuar. Sigurisht kjo gjendje ka shkuar duke u stabilizuar pasi që një numër i pjesëtarëve të dhëmshëm të strukturave paralele të Serbisë në Kosovë, në veri të Kosovës, janë arrestuar dhe pjesa tjetër ka ikur në Serbi. Dhe kësisoj, do më thonë, më tani situata është vënë nën kontrol, dhe se përket rendit dhe ligjit është në zbatim, më ditë do të shë në zbatim më të mirë dhe sësa në pjesë tjera të Kosovë. Pra ju po thoni, kjo të rejqe për 25% nuk është vetëm thjerë simbolike, po aty vërtet nuk ka rrezikshmëri dhe nuk pritet që të ketë tensionin në vijim. Besoj që jo, nuk ka, dhe më thonë, prandaj është për në me tërheqi gradualim, në mënyrë që tjetë e sigurët se nëse gjërat dalin nga kontroli apo jo, por besoj që policia Kosovës me gjithë të angazhimin vetë në veri ka merituar në jashtëzakonisht të lartë si institucion për dallim prej shumë institucioneve tjera të Kosovës, të shtetit të Kosovës që lënë shumë për të dëshëruar, në mos gjykatat, prokurorit, inspektoriatet e tjera, kryetarët e komunave, ministrat që funksionimi i cilëve lënë shumë për të dëshëruar. Po, zotis...